Mendoj që mënyrën se si njerëzit sillen apo mënyrën se si formsohen apo kultura që ndikon te ta është shpeshherë dhe terreni ku jetojnë. Dhe po të shikosh në Tropojë ka male të larta, të forta, të bukura. Dhe kjo ndikon. Edhe në mënyrën si ndërtohen karakterët e njerëzve. Ndikon njerëzakonisht te karakteri i personit, edhe klima, ha? Mënyra se si aty ka hapësirë midis banesave. Edhe çdo njeri e vlerëson shumë, si thua, individualizmin, lirinë dhe janë shumë të njerëz të fortë, por edhe besnik ndaj njëri tjetrit. Dhe nuk deporton dot kollaj, besoj, sepse ka mënyrë, sidomos kur vin politikanë ose njerëz të tjerë, janë në gjendje të shikojnë për te asaj gjës që i shfaqet. Dhe duhet të jesh shumë i kujdesshëm me ta, sepse janë në gjendje të masin dhe të kuptojnë vërtet se sa të vërtetë e ke atë që thua. Për këtë unë i vlerësoj shumë. Dhe kam uroj edhe unë të kem disa nga ato tipare të tyre, sepse duke qënë se kam lindur aty, duke qënë se i matë ishte prej ati vëndi, duke qënë se mbartin parime shumë forta pra të njëriu të fortit me integritet të lartë, duaj që edhe roli gruas në atë vëndë është shumë i fortë. Pra, dhe raporti burr-grua është goxha i fortë. Pra, gratë në atë zonë janë burrnesha. Dhe në kuptimin e mirë të fjalës, se kjo po keq kuptohet pak kjo tash, për shkak të... Jo, nuk ka pse të keq kuptohet, sepse janë disa gjëra që duhet kuptoni që duhet, në një teren të vështirë si shpreh, duhet të jesh pak e fortë. Edhe nuk ka pse të keq kuptohet. Duhet t'jesh sepse gratë, përveç pjesës që duhen të merren me angazhimet familjare, duhet të kenë dhe rolin e tyre për vendimet që merren në familje dhe të kenë edhe pra dhe një kontribut ekonomik në familje. Kështu që duke i dhënë atyre pavarësi, duke i dhënë ato gratë janë edhe më të krijojnë edhe një, si thua, një lumturi të brendshme, një përmbushje të brendshme.